monitorimit, po pse jo dhe ipse me që e njeh mirë kulturën e militantit, duke parë masat që ka në kurrizë sot një deputet që duhet të shkojë në SPAK për një karrike. Kjo zhurmë. Mo le ta çoj pyetjen mo. Në 7 tetor inkurajohet apo dekurajohet të bëjë akte dhune? Kjo është pyetja. Tek masa e militantëve që do marrin pjesë nuk dekurajon absolutisht. Pra nuk e çan kokën ai që deputeti shkon në ndjenjë penale. Po din se do ken mas dënimi me gjobë burr. Kjo dihet kjo se nuk. Nuk e dim atë. Nuk e dim. Fut kush në burg pse ke dendet po vendosen në çuditshme në këtë vend. Po ça pse dal un Berisha po hetohet për VKM, kështu që nuk është kaq e thjeshtë. O Denis, pse un dal në mënyrë figurative, marr karrike, një vez jarrin, nuk është edhe e paguaj dëmin, nëse nuk është se kjo është një vepër penale që do përfundojnë në burg këta burr. Deri dje kështu thuaj edhe po Stalianin, apo jo, ajo është tjetër, jo, po lemë se ngatrohesh, po nuk është denoncimi. Po kështu thuaj. Po ne jemi të bëjmë një sekondë, jemi të lutem, të lutem. Me përgjithësinë, nëse mos më kalon nga dekandek, se na ndjekin shumë njerëz. Po pra këtu. Meqaj solli një shembull shumë interesant. Për një xham makine po torturohem tha në përgjykata. Tani si mendoni ju që militanti kur shef deputetin që do ndiqet penalisht për një karrike, do ta thyej kollaj në 7 tetor një xham? Kjo cënon masë. Kjo është pyetja. O Denis, fakti që këto ja kanë nisë me djegjen e karrikeve dhe që zoti Berisha thotë që do ketë veprim, patjetër që aty me datë 7 do ketë veprim. Po. Sepse këto po nuk bën veprim atë ditë, nuk din çfarë thon më pas nesër. Po veprimi mund të jetë një grupi të caktuar njerëzish që marrin masat edhe fshehin identitetin e tjerë dhe do veprojnë. Se si do veprojnë, këto e din punën e vetë, se dim. Pra, po pa e bo këtë, paralizu këtë përplasje, këto fizike, me policin, këto nuk kanë që e thonë nesër njerëz vetë, shu që janë detyru me e bo. Fakti që këto dalin edhe dhonë, që ne do kemi veprim, kjo cënon masivitetin. Sepse shumica e njerëzve thotë ne s'do vim vëlla aty kush do vin? Do vin ato militantë. Shumë interesant edhe ky këtu. Njerëzit që janë tacarum, aq shumë me Edi Ramën, se ka plot që janë tacarum aq shumë me Edi Ramën dhe që mendojnë që mund të realizojnë diçka nëpërmjet kësaj dhe aq duhet nuk për atë punë themi ne që nuk duhet grupi i madh njerëzish. Sepse po të ketë masivitet madh këta e zgjidhin situatën ndrysh. Edhe këto vetë e dinë. Po edhe kjo që të deklaron Berisha që veprim, pa tjetër që e cënon masivitetin, sepse shumica vetë kontrollojnë, vetë frenojnë vetën në këtë rast. Një pjesë e mirë thonë që e kanë menë. Po. Kështu që ajo nuk do jetë masive, po do jetë me akte. Do jetë me veprim. Se qëfar akte është pastaj këto?